pjese, që këndon për zyrës time, Rama jepe dorëheqjen. Ajo këngë mua më pëlqen dhe më energjizon aq shumë sa, t'ju them të drejtën, më gënjen mendja që mund të bëj një tjetër këngë me të. Por në çdo çast dhe rrethanë, përtej këngës, të largohesh nga detyra që të ka ngarkuar shumica, vetëm sepse një pakicë bërtet në kor, nuk është as tipar udhëheqës, as përgjegjshmëri institucionale dhe as modesti intelektuale. Është vetëm braktisje e një përgjegjësie shumë të madhe. Ndërsa të largohesh pikërisht sot nga udhëheqja e vendit, duke lënë në rrugë misionin historik që fati e vuri mbi supet tona, do të ishte edhe shpërfillje e pafalshme e një porosie shumë të madhe kombëtare. Kështu që kush do le të këndojë, kur të dojë le të pushojë, po i erdhi prapë oreksi të rifillojë, misioni ynë do vazhdojë deri kur të mbarojë me vendosjen e flamurit të Skënderbeut dhe të Ismail Qemalit në oborrin e Europës së Bashkuar. Unë jua kam thënë.